Mediat në Maqedoni nuk u japin hapësirë të mjaftueshme Romave. Kështu tregon analiza e quajtur pasqyra e Romave në mediat e Maqedonisë. Sipas koordinatorit të projektit Salim Mehmet, edhe në rastet kur në media flitet për Romët, ata pasqyrohen vetëm negativisht. Ose nastani, ai samiti din tekno da. Medjave vetë duhet të kujtohet të bëjnë ndonjë lajm të mirë për Romët. Përveç lajmeve të këqija për Romët të varfër, vjedhje, vepra penale, të bëjnë edhe ndonjë lajm me Romë intelektual, biznesmen, ta shfaqin edhe ata nën të mirë të Romëve. Autori i analizës dhe gazetare Sevdi Abdullovska theksoi se në analizë janë cekur edhe disa raste konkrete, kush të bërë shkelje e kodit të gazetarisë dhe të vlerave morale të gazetarisë. Mund të thuhet se ka pasur raste, të cilat raste ne i kemi regjistruar, ku shihet se mënyra se si është informuar është bërë në kundërshtim me vlerat morale dhe me kodin e gazetarisë. Megjithatë, në përgjithësi, sipas këtyre informacioneve që i prezantuam në mediat, mund të themi se Romat për momentin pasqyrohen në mënyrë pozitive. Analiza është bërë në periudhën prej 15 shtatorit deri në 15 tetor, duke analizuar mediat elektronike të shtypura dhe ato të internetit, ku janë përfshirë të gjitha mediat në nivel nacional, lokal dhe rajonal. Qëllimi i projektit është të shihet se sa Romët janë të përfaqësuar në të gjitha mediat në Maqedoni. Financimi i këtij projekti është bërë nga Komisioni Evropian.